Sonja dhe ndërtuar, adhurues të fjalës së shkruar, bashkëpunëtor të artit. Një mbledhur sonte këtu në ambient të bukur, në ambientin dhe një ambient mes librash, mes krijuesish, mes njerëzve që duan fjalën e shkruar. Një mbledhur në librarinë e Gjashtisë për të bërë promovimin e veprave që janë prezentuar nga Rajush, pikërisht të veprave të krijuesit Besim Xhelili. Më janë gatuar shkronja të timrit, sa në fyt, sa në mes dhëmve, sa në gjuhë. Tani më shumë se kur më duhet zëryt, ku humbja jo pësqeshje. Pse tash më nje, i kalova netët duke vrapuar i humbur në kohë, dora jo të fshihet dhe timën se merr me vete. Që i do të kuptimin e urrejtjes. Mu lot mendja, rrugët më përcjellin me shikim të vrashtë. A kalojnë dhimbjet e mia në për zemrën tënde? Thellësia e syve të tu, në gjoks më shpan. Shija e fshehtë e buzëve, se që më djegë e qmet. As pak mësore, kjo vetëmi që ma në roga. A lexosh poezinë në dikujt në kupton ta zbulosh botën e tij të fshehur, ta përcjellësh rrugën e ndërdijes së tij, të jetosh me valët e tij, të mendosh me mendimet e tij, të ndjesh emocionet e tij. Pavarësisht nëse shkruan me rimë apo varg të lirë, vargu i Besim Xhelilit gjithmonë është i përcaktuar si një tërësi harmonike e ritmike. Me vargjet e tij është lehtë të identifikohesh. Të ecësh në shtigjet e poezisë së besimit. Është një avanturë interesante dhe e bukur në të cilën nuk të presin stohie dhe përmbytje, por ëndra jetët e thurura me përkushtim, me të cilat ai komunikon me lexuesit duke ia zbuluar emocionet e tij, përvojën jetësore dhe urtësinë e jetës. Poeti Besim Xhelili, i cili deri më sot ka votuar 15 poetike dhe kohët e fundit edhe një roman, duke si përket një grupi të veçantë të autorësh, diçka të ndarën në fushën e krijimit letrar, cilën e kultivon me pasion të fiksuar. Edhe pse mërgjimtar që qatë dekada dhe me plot halë prej mërgjimtari, Besimi vazhdon rutimin e tij drejt majave të artit të tij poetik. Për këtë arsye, arti i tij poetik është i mbërthyer me ndjenjen dhe tingëllimin zhurmuese shpirtërore përmes të cilës lufton që të sfidojë dhembjet e një ndjenje të thellë të lirikës së tij erotike. Përgjithsisht dihet se vetëm poetët dinë të bëjnë përshkrimin e ndjenjave dashërore më së miri për shkak se vetëm lirika e ka atë majën e më pjellorës dhe më të frishme për të shprehur ndjenjat e dashurisë. E këto ndjenja i shpreh këndshëm e bukur dhe poeti tetovar Besim Xhelili në përmbledhjen e tij poetike dalgë në zemër, dalgë me 183 dhimbje të fuqishme dashurie. Pra, në konstelacionin poetik, zemra është vendbanimi i dashurisë dhe ndërmjetësuese e poetit në njërën anë dhe dashurisë në anën tjetër, që le të kuptojmë se dalgët poetike të besimit ndahen në dy pjesë. Njëra pjesë ka të bëjë me veten e poetit, ndërsa pjesa tjetër me dashurinë. Ana personale e poetit Besim Xhelili është mos ekzistenca, ndërsa ana që ka të bëjë me dashurinë është ekzistenca. Zemra e poetit është të dallgëzuar me përmasa shpirtërore dhe lëndore të qenësisë së poetit. Sytë e pafajshëm. Të pafajshëm më thua se i ke sytë. Por, në larë vështire kam të besoj. Shem traditën tua qëtë në biqatën time. Një fia anti më ka prënë, sa i kujtoj ato. E di, kam gjenja për ty që si shoa në asmuni. Zemrën e dërova tëndës, e në gjenë se i ke dy, merë montajët e zyme, e që të sotë. Poezi si pas zhurmës, largë syve, largë zemrës. Poeti Besim Xhelili, përgjatë përshkrimit, krijon fabull pamjesh e ndodhish.
ndërlidhje botrash me jetë e pas jetër, shpirtërorja me truporen, përshetohen ndërsjellë në saje të syve si kur ndërlidhse, që neteve të ftofta ngrohen në ndezin e tyre, dashuria është e pranishme nga larg, edhe azë, por kur e pa shpirt, kur e shuar, sepse është një lishte që edhe kur nuk shikohet, përjetohet me syrin e nuhatjes të shijimit e dëgjimit, bile është të burg veqimi pa praninë e saj. Ky është romani më i ri, edhe romani i parë i Besim Xhelilit. Ka shkruar edhe disa përmbledhje me poezi, por kryesisht do të ndalem një dy fjalë për romanin. Kompozicioni i rrëfimit përmes ngjyrimeve dramatike. Romani 1803. Autor Besim Xhelili, redaktore Violeta Almuqe. Recenzent Brend Borzhala. Rrëfimit ngrihen zakonisht mbi një subjekt të përbashkët që herë subjekti përfshin brenda për brenda ngjarje episode, mjedise, personazhe, qoftë nga përjetimet e drejt për drejta të vetë autorit, qoftë edhe përmes gërshetimit të ngjarjeve mes reales dhe surreales, gjithsesi ndërtimit mbi fantazinë e autorit. Besim Xhelili, autori i romanit 1803, është vetë rrëfimtari, përkatësisht personazhi episodik, i cili varion mrekullueshëm në skenat e përshkruara me një larëshi trajtash gjatë rrëfimit. Është një pentagram me ngjyrime dramaticitete që metojnë në përvallet e jetës. Dalemi për një qast tek skenat e dashurisë me shfaqjen e dy personazheve kryesore këtu të Besarit dhe Samires, që nga njohja e tyre e parë, mbase nuk thuhet skoti se rasti është edhe mbret i botës. Gjendje shpirtërore e personazheve aktualisht është reflektimi i ftojes së raporteve mes saj dhe bashkëshortet. Interesant është edhe se të dy vinë nga fusha e artit dhe Isa Besari merret me krijimtari letrare, përkaq Samira është një piktore shpikator. Përshëndetje të gjithëve. Për besimin argështisë kujtë e kam pasë dhe në zamës, kër e kam tërtuar e kër e kam lartruar e tjere, e ndjeni plësit e vëfat të ashtat ka rritur të batë autori i disa veprave, edhe kote fundit me një roman Vajgi Vërminasë. O si të vesë, o burimi shpresës e gëzimit tim, në atë botë pranoj shpirtra plot lidhnim. Mere putjen që më lek, ajo veç se më lëndon, nga do që eci shia jote gjithmonë më shoqëron. Pën shpesh ftot në të zemrën e plagosur, te dy sytë tu dhe gusha jote s'ka të sofur, pa aty nduar tua lotin e nxehtë kam vendosur. Përshëndetje për gjithë pranishmet. Edhe për mbi vetën pjesë të kësaj ngjarje, sepse janë pjesë që 4 vite dhe këtyre edicioneve që po parë. Do tradicionalisht me bashkëpunimin që kemi me recensime, në komitesa të librave që diaspora i sjell për më raka jo që i sjell në Kosovë. Kjo të rrëjë sot është plot me libra me letra, dhe është fati mirë që sa të mund të tebe që flitet për të si në Shqipe që këjot jashtë në diaspora. Të para teksti parë, dashurin e quajnë forcë hyjnore që dhuron vizim të vjetëri. Dashuria saj më shëret dhe më dha jetë. Të dy protagonistët të dashuruar njihen, takohen rastësisht në një orë letrare, kanë familje të tyre, kanë fëmijë dhe jetën e tyre bashkëshortore dhe autori e ruan sensin e masës në këtë ndërthurje kaq të ndërlidhshme e të ndjeshme raportesh e marrëdhëniesh. Në dashuri nuk bën të ndjesh i lënduar askush. Sipas atij parimit aristotelian, e bukur është ajo që është harmonike. Protagonistët e jetojnë dhe e shijojnë dhe përjetojnë jetën e tyre emocionale, parafruese, si dhe dëshirat e tyre. Sekondemi, ka fundi romanit askënd nuk e akuzon për këtë dashuri, por përkundër se triumfon mirë kuptimi. Madje do të thoshim me gjuhën e Coelhos, triumfon për goja lirisë, mbasi qenit nuk e posedojnë njëri tjetrin, pikërisht kur e ke pjesën, kur e ke
pjesë të qenë sa të gjënë më të dërshme